Jo, Eni ka një tendencë tjetër, del për vete dhe blen për vajzat. Do më thënë, e kemi të... Do më thënë, Eni është pak e orientuar ndryshe. Dhe gjithmonë më thotë, do më thënë, shiko, do dalim vetëm për vete. Dakor, okej, në rregull. Unë jam diçka më i shkathët për sa i përket utilitarizmi, do më thënë, shko... Që të duhet buka dhe mërë buka. Eksaktësisht, do më thënë, nuk kam turp të hynë supermarket dhe dal vetëm me një... Me një kapëse të tjeshtë. Se aty është dyqani, nuk ka të bëjë. Ndërsa Eni është e organizuar ndryshe. Eni është organizuar dhe osa e bugur kjo për vete, lere, kjo është yllë për vajzat, e marri. Dhe aty do më thënë nuk i ndërhy. Nuk i ndërhy fare.